Ahmed Janguli, gjyqtari i gjykatës administrative të Shkodrës dhe një herazi, antari Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, është përballur sot me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit. Seanca dëgjimore me gjyqtarin Jangullit u drejtua nga kryetaria e trupit gjykues të KPK, Brunilde Bekteshi, si dhe antarët Suela Zhegu dhe Valbona Sanxhaktari. Në nisje të seancës u deklarua se gjyqtari ka një pasuri, apartament 67 metër katror në Bulqiz dhe një makinë Benz që e ka shkëmbyer me një Benz tjetër. Ndërkohë, në gjendje kesh ka 1.2 milion lek dhe huadhënie personave të tretë me shumën 12 milion lek, sipas ILDKP-KI. Deklarimi është i pasaktë dhe jo në përputhje me ligjin. Institucioni kanë konstatuar se ai ka fshirë pasurinë dhe ka bërë deklarime të rreme. Ka dyshime për shkëmbimin e automjetit, pasi nuk ka pasur burime për blerën e automjetit Benz në vitin 2005. Ndërkohë, ka dhënë borxhe 12 milion lek. Huat janë dhënë në vitin 2014 dhe ndër vite dhe nuk janë të deklaruara në deklaratet e pasurisë periodike në vite. Në seancë, DSIK ka deklaruar se Ahmed Janguli është i papërshtatshëm për detyrën.